Mirëmbrëma miq 8-5 nga Undri, Tani, Amarildo dhe Merali. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Okej, okay, kemi pasur ca debate të ndezura, por nuk kanë lidhje me temën sepse tema jon ka lidhje me ngjarjet kryesore të javës. Së pari është rrahur avokati Zotit Berisha. Flitet që është rrahur nga ca njerëz që ky ju i përfaqësonte në gjyq, fitoi gjyqin dhe gjyqi bëi fjalë që këta të merrnin pronat. Dhe këta pastaj nuk donin të jepnin shpërblimin, se duhet të jepnin 1/7 e pronës, duhet t'ia jepnin këtij avokatit. Dhe mbas kësaj goditën, Berisha tashti deklaron që thotë që këta mi ka futur Edi Rama për ta rrahur, se nuk është çështje prone. Ata un kam vretë të mbaja për policinë, më thon drejtën, për shembull ti thua ti policisë, ore hajde mos e kam para derës një furgon, ka 30 vjet këtu, hap derën, mbyll derën, pinasha, i del ty mi kështu anash furgonit, me zëlla se lot duhet të mbrenit policia. Po në këtë rast vepron se ka frikën e Berishës, se të shpifen Berisha. Më kupton? Edhe bile rrezik Berisha do të mbasë të rrifshin atë, do vinin të ndrrifnin mua. Por në këtë rast ka vepruar në mënyrë dhe këta donin të punon, po e rrahëm ne, thon. Berisha del e thotë që ja thot. Këta janë të shtyrë nga Edi Rama në këtë mënyrë që të thon. Ti e beson që apo ti mendon që si punë kinezit që para se në mëngjes kur shohin kinezët rrahin gruan, edhe i thot gruaja pse po mbref. Po do bësh një gabim ti gjatë ditës, ta kesh në xhep, i thot. Jo, kinezët bëkan gabim të, po që duhet që duhet pak në t'ja bësh gruzi, kështu, gjoja, më gruz. Gruz. Thjesht ti t'ja shu refleks. Refleks. Shofësha, i ka refleks, atë në dhenë. Kur t'i gjush, po, qik të shtyme, nësa për ti matë atë e mirë të bësh. Nese, kalim ka avokati, është ngjarje që normalisht mund të them gati 50% atyne që kam pas bënë me avokat, e kanë bëhat e lotin aty ke kënë gjarja, për nga nga tjetë e kanë thonë si ku tanga i drut vogull i jesh në sen e mirë do bëjnë, sepse në fakt zbesoj të ketë familje shqiptare që nuk ka pre avokatve një formë ose i tjetër. Këto, ky sistemi ka, do më thonë, sepse qa duat që arëj është kjo, që normalisht avokatis ka të bëj me drejtsin, ka të bëj se si i rëshket ti drejtsis. Kjo është paka shumë puna e avokatit. Nuk ka të bëj fare me drejtsin, ka të bëj se si ti mund të rëshkazë drejtsis. Fatkejsisht në këtë pikë. Mund të të leja aty brenda. Dhe unë pash një emision pak kohë për para dhe do më bësh fjalë për një kriminal që kishin kap me fakte për diçka, puna dënoja pun diçka e tillë, dhe nuk ishte ndjek procedura. Si duket nga policia, diçka e tillë. Dhe kriminali del për jashtë nesme. Më kuptoj, dhe avokati thoshte jo po procedura, jo po kështu, jo po. Po, s'ka ke marr. Tani unë jam i qytetar, më kuptoj, jam i qytetar i kësaj shoqërie dhe të dalë një person, për shkakun që mund këtë vrat i 20 vjet, ose që ka vrar një, ose që ka rrëf gruan, ose që çfarë mund ka bëj krim, të dalë për punë procedure, normalisht kjo nuk është drejtësi më. Pra nuk quhet drejtësi. Jo pse fajin e kishte policia. Kjo quhet të manipulosh sistemin. Bravo. Përdesa manipulosh sistemin, pra unë nuk po them që mirë ja bën avokatit, po që nuk kam ne respekt, nuk kam ne lloj respekti për avokatët. Ëm këto avokatët, bilis unë një rast që kam pas që për një mikën time, që ja çova dy avokatëve, të dy ja kërkuan. Ëm këto janë pa fytyrë fare. Po janë plera fare, nuk e di jam këto. Ajo që po them është që sepse dhe vetë misioni është që të jemi sa më kom tok, nuk jam nga ato që të më bësh neje me çaj se kanë çaj të tjerë. Le ato të çajnë, po unë nuk jam aty ke çamje. Jo mi çike ke sjarrume e problemit. Je skeptik, a? Jo, jam shumë skeptik se përdesa thash dhe dy javë përpara un kam parë misionin që ti nxjerr një kriminal. Kriminal. Bile sa ti kriminal, po ti thua që çuni mia i të vrat. Nuk e di profesionin tim ti thotë? Ti më ofendon. Po, atëre, ti nxjerr kriminalin dhe thu që kriminali ka dal sepse janë bërë këto gabime nga policia, pra faktet kanë qenë aty, po është pa mundësia punë procedurës, në këtë moment ti je kundra popullit tatë, ose je kundra shoqërisë
civile. Çfarë respekti do kemi për ty? A ke fakto dyshim që do fillojë do hidh një dyshim? Jo, apo se ke se ke për rastin mëngjesin në këtë. Domethënë jo për rastin, për rastin. Jo si periudhë ditës mëngjesi, jo, po si mëngjesi si avokat. Unë nuk merrem me rastet, unë nuk merrem me rastet e veçanta, për shembull. Po jo se është Berisha në mes. Jo, edit. Po varem Berisha i rrethum nga kriminalësh, po. Ky nëse i paska qëllu i halit e rrafën të shkretin. Nese. E le Helmin aty. Jo, më jo, po them, nese. Ajo, sepse për këte duhet me drejtësia. Por rëzik drejtësia, të shikë, kjo është galata. Të shikë, kjo duhet bo film. Se këta të katër mund të manë një avokat shumë të fortë për punë për që duhet dalin për jashtë. Mos dënohen. Kure kanë dhe filmin dhe atër, kjo është seria 2, të kemë se që duhet me ndjek Netflix, të që si do të shkoj problemi këtu në të katërve. A do i qesit do të avokati jashtë? Avokati i vet jashtë? E di që e ke mirti, sepse njëri për këtyre ka shku me këmë të vetan, policie ka thënë i Rafa, dhe kjo për prezuduri thonë, ja keni marë dëshmin pa avokat, po... Ky del jashtë ti. Këtë po të them pra, e kuptoj se po çfarë. Apo këtu kuptoj që ka bërë drama. E kuptoj për çfarë po flasim. Tash ti për sa i përket Berishës, Berisha un për Berishën domthon kam respekt sepse vazhdojme, sot. Jo, sot mos gabojmë, lexova që ai kishte bërë planin ekonomik nga balkoni. Ju kishte dhënë shqiptarëve planin ekonomik. Dhe se i kanë dhënë. Është i pari plan. Ligja do në arrisi si popullëzit do në qoj 4 milion, si duke të ka logarit që do përdorim këru për dem faret, dhe Berisha do në arrisi ekonomin, krasë. Është plani par ekonomik në botë, i jepet nga kati, nga dritarja e banjos, për popullin që preti rritet ekonomia. Kjo më duke se ka lidhe me Alfred një mutë domenit, dhe sa nga banjoja. Kjo është domenit, të që të flasë për Berishën. Por, naturisht, unë nuk jo me krimin, nuk jo me rafje, në më këtu, absolutisht, po që ajo loj qaurej është ai populizmi ose ai idiotizmi masiv, e ke pasur që u i gjujtë i drejtësisë, jo më jo sepse avokatët duhet shkun ky, sepse nga avokatët i kemi gjithë kriminellët jashtë. Nga avokatët, kriminellët hecin pa pikën e, se mund të mund të frikës e një tjetër. Në faktë është një perceptim që avokatët kanë rolin e seksetës. Kush ka, a ka mundësi që një punëtor, a ka mundësi që një punëtor që puno gjdo ditë javës, gjithë vitin, të ketë nevoj për avokat, që avokatët këtë nevoj shkredi? A i edhe kërë shtypi në makinë, delë avokatët ati, i dole makinës para. Kjo është rrëtje klasore që paska ti për avokatët. Po jo, po është, një gjo është i tilë, a më kuptove, unë kom, do më thënë, kam një farë që atë mund të është simpatije, që i mojnë legët në mënyrë kash pushte, kash pletë. Po këte kom, a më kuptove, nuk kom në respekt, farë, zero respekt kom për avokatët. Në fa një shasë më bje Terezia, po do e gjenë e avokatë mjetë, dhe themë nuk e kisha për të tjerë. Ne kam vërë edhe njërë si kërkojnë avokat, dje e parë që kërkojnë, thotë, shiko, më gjenë një avokat që nuk më shetë, se kanë frikë se më zishetit të pala tjeder. A i nga këtë temë të shizë më dhe të vinë avokat? Jo, papyrë të merali një jërë, merali. Si fenomen të isjeve, rahje në një avokati edhe një avokatit figurë, që është, disa mendojnë, për shumë, si rasja Marito, si u bë drejtësia populore, po edhe në mos qoftë kjo, okej, në mos qoftë kjo ka la gjunajt e shok vetë. Jo, thjesht nga i herë thash duhet turbulon që këtë ujra. Dakord, mirë, ti si e shef si fenomen. Ka të tjerë që e shovin shiko, kjo është degradimi pushtetit të Ramës, sepse po fillojnë të rihen njërës të sistemi të drejtësis. Po, unë se kuptoj ku futet Rama këtu? Do të thënë, roli ati dhe i qeveris ku futet në këtë që ndodhi, sepse dhe Berisha që do të bëj vetën faktor me gjithë Ramën, Rama është në tur, do të thënë, imagino të kesh, të cekim pak si tem, fakti që Rama si po pritet nga gjithë diaspora shqiptare, dhe një të ketë mëndin të qoj dikët të rafja avokat në Berishës, ku këtu rafja nuk u bë fjallas për Berishën njëherë, kështu që... Po mirë, këta kriminel që marin kriminel, më gjithës mund të thush kriminel. Nuk mund të quash pa u dënuar, jo. Po pra, okej, këta që marin guximin të rahin një avokat. Dhe në nëzditës më burë. E dishtë dhe më thamë të rahin nëzditës. I ka arë shpirti me dalë. Gjemë jo, hajta të asjarema, jam avokatun. Pa, a i nuk të ndoj fare të afshifte, ishte një veprim që deshtë të bërë, ishte i qarta, ja nuk se shkoj me kojtë e vetan. Jam unë avokati.
A e rafën mes ditës. Po. A unë nuk më më qefaj. Jo. Atëherë pas ka i problem, let presim avokatin aty në të shofëm si që thotë. Së është mes ditës, pa maska, pa gjo për gjoje. Hajde këtu se si duket i gjo do jetë aty këto dokumentat. Nuk po them që e ka bo mirë, por nështë nga i herë njerëzit ndodhen ngushtë, por ndodhen ngushtë edhe shprejnë në mënyrën e tyre drejtsinë, sepse nuk do këshin ndodhe ka shumë krime në Shqipëri, nuk këshin ndodhe ka shumë vrasje, nëse do ishe marë drejtsia ndaj x krimineli. Dhe pastaj ka shku, për shumë që hajtë se po e zgjidhim vetë në problemin. Më kuptove që thonë të që shko gjak mas gjaku. Kush është strumullari i kësa gjak mas gjaku? Se policia ka arrestu. Po. Gati 90% të rasteve, që nga vitin 90, dhe në momentin më të marrë që ka pas Shqipëria, një farmase policia ka arrestu. A i ka dalë të nësmen. A i ka bërë presion dhe ati. Që i ka vra qunina, i ka vra vajna, i ka vra burrina. Kush ka qenë të shi? Kush i ka qenë? Policis se ka qenë. Eshtë avokati. Ma theve gjitha të entuziazëm që pra, kusha. Pra, po të morim, qofë se janë vra... Se këshu del që edhe për mje këtë i bëjnë mirë ka i rahin nga jërë, të ti. Më rralë, po... Kaj... Që e kanë hakë dru. Jo, nga e në basë. Po, o tani, një gjoj sekund, të më falin se kam shumë shokë, mjekë dhe janë njerës më regullushëm. Por, te këtu. Sa me trajnë i qikë, një gjoj. E këtu ke frikë, slasë se ke frikë se përfundon dorët mjekë dhe nëjë ditë dhe thonë të isha i që dhe gojës për ne, ndërsa për avokat me sa duke të këtë da menjen që ti zgjidhësh vetë. Jo. Zdo kesh nevojë. Petë mësë s'kam arru me mjekë, s'kam fillu e koma. Pse më botë keqë më botë? Enzora, dhe qa kishë enzora. Jo. Edhe nuk... Po tani, e di se unë jam rëpë shumë sentimental. Shof lajmin. Jo, e di qa kam bërë e për shëmbull, ti edhe kur shef lajmin që diskutojmë, përpiqesh është të gjesh edhe arsyet e kriminelit. Kjo është gjë e mirë. Se edhe ai që shkon në një veprim ekstrem, diku e ka... E ke vonë diku mas muri, diku, ose ka gjithë zgjidhjen për dalë, ose si ke lonë vend me jetu. Shumë bukur, si pune, e thot Putinin në fakt në kujtimet e tia, kur mora macën, thot, e ra, edhe qovat e qosha e murit. Për prove kishtë që. Pa. Në atë moment, ajo masa që ishte trame, ku me ike, ku me ushman. Pesit gati sunit, thë Putinit. Jo, fa, që mu hofa në fëtyr. Shumë drejt. Pra, kalpsire e sistemit është ke avokatat. Shkurt më bete. E lejnë të shi, të kalim këtë doktor, ke mjekët e ndërruar, se kur del në njoni që thot, ne kemi bëat betimin, se që është i betimi... I Hipokratit. Hipokratit. A Hipokratit, që ka qenë aje? Mjek në ka qenë aje? Hipokratit është mjekëve parë, po nuk eksistot e lekun, në dokon në fakt. E së vajtë, po, ajo që po thëmë të më thëmë... E more botën më vajtë, lesë. Jo. Më zëmë kënoj një betime Hipokratit dhe gjithë, ne kemi bo betime në Hipokratit. Njoni më pushë se tjetëri. Nëjse. Pritë më se të më ndalë mirë venë. Mos më bëkshu. Qanë... E da ta gjusë në tyre të futë duar, dhe? Po tjetë në një femër... Po pritë më qanë ose ka... është sistemi. Vajat nga sistemi. Gjithë shka vajat nga sistemi. është sistemi e që i transformoj njërës. Dhe kësa i majmë. Pa vazish humojnë që i tretoj këto. Do me nëzirë që ka qenë një sistem që ti... Po që ndodhë? Po t'japë diçka dhe ta analizojnë dhe gjukësit edhe shokët e mi mjek. Dhe lajmi, shpëtojnë i këtë fëmi. E ke pa në herë për? Po, dalin shesh lajmi. Ose këtë grua. është një GoFundMe, shështë një... Po, mblinin në i leka. 250.000 euro. Se ka nevoj për transplant, ka nevoj për këtë. Dhe ka shansë që të shpëtoj. 250.000 euro. Nëse nuk im lidhë me 250.000 euro, kjo vdesë. Të shtim trego që këta njërë që do japin tentativën për të shpëtu, sa nga këta nuk meritojnë, ja veshat pistoletën balë, të thushë, o do shpëtoni, o do shkoni me ta.
Se për desa kërkoni 250.000, kjo s'ka asnjë. Tash, o shpëtoni bashkë me këtë. Si që bëjnë njerëz të egjër. Qa unë them, është kjo. O shoku, ti nuk thu, grumulloni 250.000. Ne do bëjmë që është e mundur, ne pa e fillojmë operacionin njës, ato asë se fillojnë operacionin. Pa e fillojmë operacionin, mlidhni ka dalë 250.000, se kjo spret, a më kuptove, mlidhni ka dalë 250.000, dhe nëse ajo shpëto, ne du mlegët. Nëse ajo nuk shpëto, hajtë mu, u pakjo po. Zero, mlidhë 250.000, mas 3 ditë është thotë, në la filanja. A i qajmë gjithë. Asë njone nuk të dohë shokë, po lekët e mija ku shkun. Kënë ka unë tjetër gru, pushimet këtë vit i kënë Maldive. Pra, edhe... Po mirë më, po korenti, edhe, korenti spitalit, apo është pa lekë, se pa kushtetit. Po një korenti spitalit, a ti vemi 1.000 euro korenti spitalit, apo gjithë spitalit e botës e kanë në atë kunjin ke kjo gruja. 250.000, më bu, që të i bësh me korenta, se i tërë centrale është e? Që është ajo më burë? Që është gruja ujë më vla? Okay. Ose fëmija? A i fëmi kaqë, sa korën dojë? Që është jam fëtë kënë? A i me qenë në furë buke? Letë jemi një qërë. Nuk po themë se duket shumë radikale kjo që themë. Po është pak logike më burë. Dhe ta shofit qdo njonin, qofse na njonin ma kundështok te, 250.000, 50.000 që pëtojmë të fëmin e vogël, po filoni mor burë punën i esë gjinov, imagin dhe filoj e ti punën, të dije nga mikë, a do thoi ama i do hajde këtu të shofin këtë, qofse dije që unë isha mjek, a? Apo do thosh ama i do t'i gjohën, do t'jap ca lek t'u, që t'vish t'u pritë se për më lidhën ca lek. Apo do thosh, hajde në mes në të shoku mjep i dorë për këtë. Këmë thur, mjep i dorë për makinës, për më thoke për kalamonin, për shemu, po, u sa do thonë, pa 50.000, pa 250.000 nëse prekim, ju më lidhini tani. Qështë më kjo, kështë të në krimë më burë, të në paftyrësi komplet. E më thonë, masani, jo, pa sa i është mjek i mirë, pa i kërë? Ta majtë drunë. Oke. Okay. Le poshtërsi në aty në më thonë, se... Fol me shpirët, fol jo, keshë. Në mjekët që më shohin, shikojnë një që këtë punë e kodës nga sa e kam, nga sa e kam, zem kushto. Nese, ajo që pëthoj, ajo që pëthoj është, kisha në nënë tima, në spital. Më tha mjeku, ishte me kancer. Gjithë më thanë ishte me kancer, përveç mjekut. Të shqo, së do pësoj shatë gjithë, do pësoj shatë mjekun. Tha një gjo, këto shenja tha, janë për kancer, tha, por, mund t'jenë tha dhe për këtë. Tjetërën se qam në shërëj ca vegla që kishtë e robi mrena. Okej, okay, thë shumë. Shpreza, lekët. Dijet e mba njëri unë. Bo e t'ashti, thë shumë, lekët, pa problem, u bo. U bo, nona nga në gjyre verë në ftyrë, ma ktheu bardë. 5.000 euro vetëm i ndryshu, për i thashe lysha vetë më burë. Më bojnë që më përqete mujë. Do më të pa shpirt, më të pa fytyrë, sepse çfarë po them për te shakas, mund ta mësha në onën dilça në gjithë Shqipërinë. Do po, shijoje momentet e fundit. Shijoje momentet e fundit. U bë momaja si kshu, si makinë Formula 1-shi, krejt tuba, krejt gjona, s'kishte domun, s'kishte kata kapshit. 3 muaj aty. Edhe unë kem një respekt për këta njerëz. Më falë, se rasti është dramatik, po të vjet po thonë më bëj si për. Kjo është e vërtet, kjo është e vërtet që spekulojnë me sëmundjen e njerëzve, spekulojnë shumë. Pra, tash pse duhet jemi ke ajo shumicë që themi, u sa u po kjo nuk bëhet, u po kjo, po gjitha bëhen, po, për të sa ti e bëhet, edhe kundërpërgjigja bëhet. Gjitha bëhen, janë të boshme. Mrena sistemi janë gjithat boshme, ku ti rre tjetrin. Për shemë, imagino mos tisha, unë këti ishte e shokuim. E ti e për ato 5.000. Ku të shkot e? Unë e lash, hajtë më, okay. Varja. Po, dy fjallë ja thash, po, a i tjetri, ose i... Dhe hatë drejtë. Si dhe mos, kur janë pacient nga fshati që trajnë 4 veta,
që s'marrin vesh ku të bin ato janë sa të një shumë. Po të rrafin, jo se du me të rrafin mes ditës, mas anja aty, mes spitalit, se nuk gënë men me të gjithë venin anash, ku mund të shko shti, qa mund të bëjnë ato planet, jo mërë jo të... Oke, do me thënë, konkluzioni kësaj fabule është që mos bëhemi pasionant, mos fillon një piqani... Jo, jo shumë pasionant, prit një lajmin dhe i në fund. Nuk më vje fare mirë, nuk më vje fare mirë. Për asë një lojë dhune, unë jam kundra dhunës, përgjësisht jam kundra dhunës, por, një ndryshim kam nga të tjerët. Unë dhunën nuk e quj vetëm ku kërcet ajo hekrin, katin, unë e quj që kuja bëllë dhunë pasive që e qo tjetërin që të vrasi vetë në vetë. Këte quj dhunë më të poshtër se sa po, ajo është perfida. Bravo. Pra, atë dhunën që më qo mu me vra vetën, ose që qo një fmi me vra vetën, ose që qo një gru me vra vetën, ose i bab me vra vetën, këte i qoj dhunë, këte i të në shumë herë më shumë, kuse kjo dhuna tjetër, kjo është dhunë kafshërore, pra kjo duhet shëru, në mund të qojnë në këshu, në mund të se përse ka rritë në një fatë, kuse kjo është dhunë psikopatës, këta njerës duhen izolu, për menimin tim duhen izolu këshu, ju izolu mrena, ishvit pabanuk shumë, edhe ja qo në helikopterë ato, edhe i filmo, ti shohin këta tjerë. Kjo është menimi im, po nuk do të thotë që është i drejti. Unë jap thjesht jo, anën time, që ta shohin njerëzimi, mas dekës ta shohin të të sikur e kështë drejtaj. Edhe gjeni ishullin. E kjo, mënyra e ftohtë, jo pasionante, do më thënë që mos ngutesh më vjen turp që janë shqiptarë, vetëm shqiptarët i rrahin avokatët, vetëm shqiptarët i rrahin mjekët. Doli në të shokotor me këte? Akoma, po prit, sa të rëndohet në gjarja, po vdiqë kjo do fillojnë, më janë turp se vetëm shqiptarët i rrahin avokatët. Ka gjithat të vetët, po që kjo është një nga rrasët dhe ne kapëm si shemës, unë se një fare këte, nështë ta kjo ka pas komplet drejtë, se një fare si persona së nuk dhja zjo, po që unë shofi zhvillim interesant, e di që më po pështype, vetëm i që më po pështype, si kanë mundësi që të kanë rraf mes ditës, kure kanë rraf mes ditës, ti do të shëndosha i ka dalë, jo, kanë pështype se këta kanë keq kuptu diçka, që ju ka therë keq, se nuk besoj tjetë ajo që thu ti, dhe më thonë, unë besoj, sa njofën psikologjinë e njëri jutë, thëmë që ajo që theti ajo nuk është, që kuj ka kërku një të shtatën, ose ja ka kërku mrapa, se ka kërku për para. Jo, ka pas kontratën. Bravo. Ose ja ka kërku mrapa, se ka kërku për para, se në qofë se ja ka kërku për para, është e pa mundur të rrifesh në mes ditë, o të mund të kërkosh dhunë mes ditë, mund të mundur është të vrasësh natën, për ja fusim kotë, se dhja mundur që të në cilë. Ti thë që mund tjetë që këta e ka nënshkru kontratën pa e pa? Një, mund tjetë një problem tjetër që do të shikojmë më vonë, sepse është e pa mundur mënyra se si këta veprojnë. Po që ta kënë rapë se është avokati Berishës? Këtu me ndonë që e kishtë halal drurë. Nuk është premi si unë tonë kemo, për kjo pyjtjeq. Nejse. Nejse. E di edhe unë që nuk të thotë zemra që i... Pa jamë. Deri në atyë që të rrifë e dikush se është avokati Berishës. Pa jamë. Ajo ja bo avokatin vetës Berishës. Mojtë pëngjeres, talë djeqë, më vend që të shkohë dhe ne nga i bi, nga Berisha, dhe ne nga i bi, Vicidoli. Tu kënojtë të qiftë ato malet të gjonët, kakarit nga kati 5. Unë 60 vjeç po du me ikë në Vicidoli. A vërtet, sa gjejmë në kështu moment kohë për të ikën. Për të arritur. Amarildo, e kalojmë këtë temë se ishte një temë e dhimbshme, po gjithsesi edhe duhet parë në këtë, se ne prandaj e bëjmë në këtë emisionin, ti shofim në këndvështrim tjetër, se janë shuj që të gjithë, o bo, u bubu, si u ra, një njëri shkëllqyër, mund tjetë një njëri shkëllqyër, po e vërteta është, bile pati edhe një përplasje, gazetar me një avokat në një studio, tha, problemi është që ju keni kryu i dene sekserit, jo të avokatit. I tha, dhe që këtu fillon problemi, i tha këtë gazetari, që këtu fillon problemi, unë nuk e di çfarë punë bëni ju si avokat, unë di që kë kam pasur rase, ishte gazetari Kronikës, e ishte ndjek rasët, kë kam pasur rase, kam parë që juve bëni sekserin, dhe kam pasur njeri unë tim, tha, që bëri aksident, shkoj në gjëndje koma në spital, i erdhi avokati,
dhe dëm shpërblimi që I mori, sepse u futi paletret me shoqinë e sigurimeve, ishte 50%. Ai shkoi me disa karta, avokati mori 50%. E kuptoni shefin e vet. E kuptoni se çfarë njerëzi që Në fakt e di sa të marrin në Itali apo në Ito? 60. Jo, 10%. Me në avokatit. Nëse Se edhe në Itali po kriminele danias, nuk dalin në kumë. Ha më burë, mëse I bërë gjithë kriminele, edhe në Angli kriminele, edhe po kjo sistemi, pra. Kus dalin pra? Në Po pra kjo sistemi, pra. Po pra kjo sistemi. Nuk I bona unë, I boni Po nuk të merë 50%, merë 10%. Po është kriminele më I mirë, të Po mirë, më kriminele, po mirë, punoj pa lek tuti. Po jo, më jo pa lek fare, jo, më burë, nuk po, po të them pa lek. Apo ti thot në fund, sa lek do, sa të thot shpirti ty. O tano, nuk po them, o tano, nuk po them, edhe një. Po hapra Si ta lem, me sa të thoi shpita, apo ta bëjmë fare si në kotën veri që I hoqë avokatët. A I lem e 10% e më në kotën okay, me 10%. Po pra, atë, unë prandaj ta prura shëmbullin që thoi, e pra, shef ta nuk ka lezet. Ka lezet me 10%. E lem 8%. E lem 8%. Ta filloj këtë temë që mund të na pjellit tërë slëgu prapë shërri. Meral, opozita e re, kam dalë këta qunat Lapaj, Shabani, Shehaj është vlonjatë, ka qenë me Bashën, pastaj Iu doli, kaloi me Berishën, tash I doli I pavarur, do të formojë të djathën e vërtet. Vjen nga shtrese përsekutuar, kështu thon pak më tashun ka kohë që nuk e marr vesh se kush ka qenë I përsekutuar e kush jo. Sepse Amarida për shembull thotë se ti që ke qenë vaun e desh nuk ke qenë I përsekutuar. Unë mbaj vetëm për të përsekutuar. Okej. Po gjithsesi, Kotë du të pysë këshumë, që mos t'i ke shyrë studimeve, ta vrasin veshin këta që mund të të nga të mojnë për t'i votuar? Dijo, disa nga këta, këtë që përmëndet tani, që the ishte I përskutuar, jam thjesht kurioz, nuk e kisha hasur si emër, po jam thjesht kurioz dhe të di këtë historinë e përsekutimit e kanë nxjerr vetë këtu, domethënë është një nga pikat e këtij që kam qenë I përsekutuar, që unë jam super demokrat. Po, kam formuar të djathtë në vërtetë. Më duket kjo, pa nisë me këtë se, është pak klishej kjo, nuk me ndonë një ka dalë pak moda? Kjo ide se jam I persekutuar dhe unë e njofë demokrasi se kemi 30 vjeqë në ndrim sistemi, shumicën e shqiptarve kanë shku jashtë qofë dy herë, kështu që pesoj ka hik, do më thënë duhet vinte me diçka të reqë, që këtë turë në duhet votoja. Ka dalë në pension, ka... Ka hik si koncept, është shumë I vjetër si koncept, do më thënë një ka dalë si që thash është bërë klishej, kështu që në këtë moment, këtë nuk do e votoj dhe pa ditë fare që ka thënë, të e hejsi këndë. Lapaj, tani, si via këti është gëgja e pasur, po të kafër, është avokat, ta, po, avokat. Ja, filloja ma. E përse më shikë një mund? Jo, si është për këshu. Po, unë zakonisht, jam shumë skeptike ndaj populizmit. Por më tepër jam skeptike ndaj idealizmat. Pra, këto figurat revolucionare, të flasësh për revolucione në 2024, në politikë, është pak absurde, do më thënë të kesh të ide, unë do hedhë këtë, unë do bëjë këtë, nuk do I bësh. Dhe fakti që aje ka nisur atë kampenin e vetë politikë nga diasporat, pra nga shqiptarët jashtë, që tani... Kam vlet jashtë dhe pa... Je shumë gabi, po pra, je shumë, e ke njësë shumë tërë, sa kupto, sepse ata janë njerëzi që punojnë nga 16 orë, paguin taksa, i ka rënë kapitalizmi në kokë, atyre I ka rënë kokë, dhe ti vish, jo, po ne do hedhim qeverinë, do bëjmë këtë, do fluturojmë të, është... Mendoj duhet anise nga... Jo, se s'duhet a them këse se mund... Më dali keqë, jo, këtës do e them, po duhet anise nga zonat tjera, brënda Shqipërisë, zonat tela. Kështu që jo, të fashë unë... Për shumë të kapë të atë qunat e Londrës, se thoshe unë legët të e ka kapë Edi Rama këtë temë. Ideja është ku që... Jo, Menali thot për shumë të anisi nga pensionistët që janë në për provincët. Po, shumë largë, ke pasur nga njërë sa më... Se, sa ato nuk I punoj, punoj me gisht, si puna ime, ajo, Facebooku. Nuk kuptojnë që ka nonë në botë. Kusë t'ja thush ati në Angli, në Itali, në Greqi, që ka flet jashtë, I është dash me vjellë. Ka qenë në të gjitha llojet e në të gjitha llojet e formave që bie sistemi në të gjitha llojet e formave ti duhesh një gjë ne do bëjmë revolucion në Shqipëri dhe do vendos Kështu që dhe këtë siç e thash si kandidat po e heq për momentin që Shqipëria ka nevojë për një
parti alternativ, po them tani Shqipëria ka nevojë për një parti demokratike, është që në themelimin e sistemit vet ke një parti të djathtë demokratike, ke një të majtë. Po mira, nuk e shoh, nuk e shoh. Okej. Okay. Nuk jam me këtë moment se ky do filloj ti bëj që pazë atë. Jo, që pazë më jo. Ore se un jam dalë përballoj të tamë, po. Po pirë. Më flasin po Edi Rama. Të kundërshton një tjetër, më kundërshton një tjetër. Ai më burrë se u kapën. Kundërshton vetveten. Do kundërshton vetveten. Unë dhe unë kam kap i herë, është dje ishin të open, dje ishin të open tre kryetar partish që pretendonin, këta asnjë s'kan numri 2. Sepse i kanë janë gjithë nisha vetë gjithë duan me vonë. Nuk janë si Enveri, edhe Enveri u hoqi mbas 30 vjetë të qafe. Nuk pranoi gjëja e qafeve Enveri, por megjithatë edhe Enveri, se u kam thënë ore, edhe Enveri kur erdhi në pushtet i hoqi mbas 30 vjetë të qafe, ju i hiqni pa në pushtet i një qafe. S'kan dysh këta, janë vetëm njësh. Njëshi 10-a zhëja nga ajat e zhëja. Edhe ishin vetë 3 vetat e open. Shumë esni me këtë. Ran cop. Po më le më Enverin se çë. Ore ran cop ore, u kapën me njëri tjetrin aty në vend që se një mençur thotë, shiko, do bashkohemi, do bëjmë opozitën të gjithë bashk, pastaj ndajmë. Të gjithë kanë bërë. Ata filluan ziheshin aty. Po tani, po janë gjithë me shkolla me OJF, por to janë prodhimi më i keq që ka pas mundësi demokracia me. Do bëjmë emision tjetër për këtë. Po them. Sepse po ndodh kjo puna e OJF-ve po ndodh të plasin në Gjorgji, ë. Është prodhimi që Rusi ta bëj fortele Gjorgjin. Tani, është prodhimi më i keq. Ajo që ka sjell salihizmi dhe soroizmi janë këta që po shikojmë, më kuptove, sepse sot, në këtë ditë, në këtë... Po edhe Rama i Sorosit është që ta dish. Do ta shpjegojmë ndryshimin që ta kuptojnë dhe dëgjuesit, edhe vetë ta kuptojnë dhe unë, atë që po them, se ku që ndronë ndryshimi. Rama e di fare mirë se i kujtë është, ose kujtë i përket. Dhe Rama është mundu në përmjet artit, në përmjet të qënit të, si mund të them, i veçant të sjeli qëfa ka mundësi të sjeli në Shqipëri. Dhe njëkosisht, të japi të shesi gjithçka nga fytyra e vetë, si njeri, dhe nga shpirti i vetë. Rama, për shumë, për të arritë këtu ku kemi arritë, duhet rrej nga mjesi deri në darkë. Po, dhe njëkosisht të fali nga mjesi deri në darkë. Janë fal tre baza ushtarake. Të fal tre baza ushtarake. Shpjegoj pjesën tjetër. Prit një minutë. Rrugët, të lutem, do më lesh shpjegoj. Rrugët, po mërë po. Se për tjetër gjë po flitë. Okej, rrugët, po një minutë më se duhet që të kuptojnë edhe ata të rritë e shkretë që mos lapin. Po së si jam antja me i ka mundë. Po jo mërë burë se nuk është punë Amerike këtu të shqeti futesh, pëse më futë aty kotë mërë, do më me gjim vizën e? Nejse. Ajo që... Ty vizën nuk të heqim, po vizën të kanë heqim. Po mi, ajo që do të them, është shumë e thjeshtë. Tani, ne, kilometrin për rrugë e kemi aq sa nuk mba mo. Dhe di arsye pse? Jo. Sepse ne e kemi të pamundur ta marrim nga vende si Kina, ta marrim nga vende të tjera. Po edhe Kina e ka zgërdhim malin e zi, po e çojnë për një minutë se këto janë prallat që një gjotë tip, përse unë po të shpjegoj diçka tjetër. Për shembull, Bullgaria, sepse është i gjoqë që mund ta kërkoni dhe ta gjeni. Bullgaria kishte vendosur një fond 650 milion euro për të bërë hekurudhër, për shtrirë rrjetin hekurudhër me trena super të shpejt. E qoj në tender dhe dhe një kompani kineze me 350 milion euro që tja bota. Pra i bite 27% më pak. Shkoj bëja, e ndaluan. Është e pa mundi që ta bëj Kina. Ka bërë, ka bërë Serbia me Hungarin. Sa po e kanë përuru, janë duke përuru në 2024. Me një çmim në krahasim me atë që do bëjmë ne Tiranë-Durrës, a ku do e bëjmë ne, që a i bi, 10 herë më të lirë.
Pra. Po më ti do më bëj me ala me punë vetare. Rama, jo. Çfarë po them, po jetojmë në një sistem, këtë po i shpjegoj dëgjuesve jotë, po i shpjegoj, po jetojmë në një sistem ku nuk ka nevojë me bo revolucionarë, se nuk të le njeri me bo revolucionarë, do t'i vej aji regullat e lojës, sa do e bësh rrugën dhe ku do e bësh rrugën. E vetë një gjo që kërkon kylloj sistemi, është të jesh pragmatik, pra t'i thush një gjo, okej, unë do t'japte, mësilë ca turista. Do t'japte, do qënë në ushtarë, ku t'i kërkosh ti, ato një gjenë pa punë, që... që të se diam këto të kemi mundësi me shitën e gjë ose të kemi mundësi me net pak më paqe, që mos na digjet më Shqipnia ne këni. Pra është një pragmatizëm që të gjithë shqiptarët e kuptojnë. Dhe këto të tre persona që zdin as qa flasin, nuk e njofin as politikën, e njofin vetëm nga libra, dhe nuk e njofin as jetën, sepse nuk kanë qenë si ata, sa ata t'japin ujnë pishlugës. Kush? Ata i jashtë, ata që shkojnë këta me taku, sa ty nuk duhet me jetu, ata i njofin jetën, i njofin pragmatizmin shumë. Kam punu 5 vjetë me ta, unë janë që gjithë, nuk kanë një këshu prala, pikrish pa ata. Bravo, ata po të thëmë, janë ashtu. Kanë kalu 70.000 e durë nga ata. E njofin pragmatizmin shumë janë. E do me thënë, kanë qenë që, e kanë fillu që nga baza, tani kanë shku që ka 14 vjetë, tani, edhe ka pasi jetën muzikë. Kanë qenë baza e piramidës ushqimore, kanë qenë njerëzit që i shtypshin dhe i poshtroshin gjithë tjetë, shumë bukur, kanë fillu të vjenë supermarket për me mbaj shpirtin gjallë dërsa të gjeshin punë dhe shpirt. Tani, e ti që më kujtojnë më këto, këto më kujtojnë profesorin e lecit, këta tre më kujtojnë profesorin e lecit, po meditoj aty poshke 2.000 metra në më tokë, thy poqin tjetëri. Ajë tjetëri kisha haltë, hajde, të realizohë dhe normë. Hajde këtu ke emisioni, folë, amë këto, do të thonë ato shokët e tuj, që janë si ty, që kanë atë botë kuptimat e budallikun tatë, bravo, sa mire që e bone, edhe kaqë, jenë regu. Kaqë. Dhe i këtu shko, pra nuk jo në afme, nuk jo në e që në duhe, ne në duhe njës pragmatist, që ose shef që po bëhet nome, për shumë për atë, si e ka këtë Trumpin, pse, se është pragmatist, sepse po fletë vërtetën, po të tërgo se si është sistemi, nuk mund të rretë mo një riu, mos lidi mo pravë. Po këtë Trumpi edhe ku shko me prostitutat, të paguje burse, la nam. Po problemi është tu, ti të shqit qim do president, një person që prostitutës e bo përshomë i 100 euro, a i jep 200, apo që si jep lek farë. Ti do njënë që si jep lek farë, në që ato kanë gjithë. Me da, pritjen e Ramës, se haruam këtë më kryesorën, kur bëra skaletën e Arrova. Pritjen e Ramës në Greqi u tha që jo i kishtë që me autobuza, me avion, njërë në tjene me mu. Ti e beson që në Milano, unë nuk e besoj që në Milano, i ka quar me gomone, me këshu, me avion, që s'del logaria, ishte gjitha i stadium. Po, pse shkojnë këta emigrantë, qa i shtynë kurioziteti që vjenë kryeministri vendit? Jo, nuk besoj është kurioziteti, mendoj duke fol nga pikpamja e një emigrant, ishë emigrantë, kryebi, ishë emigrantë, të shtynë ato momente kur shef do me thënë që haroj të ti, sepse duhet kapësh një emigrant është pak i veçuar, pak i... Po, e disha më bëri për shtyve mua gjua agresive e Ramës, kur ju tha ju shqeni si në Greqi që ju e detyruan të ndrojnë emrat, por ju tha gjunat vërteta, ju tha këte, kemi fillu nga i qime. E di si është problemi, të thash, një emigrant niset që këtu, sepse nuk ka është pak i shkëputur nga politika brëndshme, por thjesht për faktin që ti ke ardhë si figurë dhe na ke ndryshuar ftyrën e politikës tonë të jashme, që atë me thënë këtë, kjo, është ti na ke dhënë pak dignitet ne që se kishim. Unë isha ajo imigrante, që kur doli Berisha atërë që tha miracle, se që tha unë, dhe haput futësha unë, dhe me thënë, aqë turp më vinte që isha dhe studente politike, më thënë ishte makabre. Jo, që ky më profajson mu. Gjatë kërë që ke qenë studentën, më duke të është bëhë dhe torta. Të lutëm, janë trauma që unë t'ja bilën e psikologës. Êshtë një emision, tip fix fare ose stop, që në Itali, tre vjetëresht, a i emisionu i qute Strisha La Notizia, të me thënë në mes të lajmit, ose mes reshtave të lajmit, për këthyre në mënyrë të lirë,
u bo Strisha la Berisha, do me thënë emisioni humoristik më i ndjekur i televizionit italian, Mediaset, Rete 5, 3 vjet ose 4 vjet rresht, kishte si titull të vetin duke u talur me kryeministrin e vendit që kishin për ballë. Ndërkohë që ky tjetri, thuaj si të duash, po... Nuk, jo, është një figurë të kash që... E para nuk është... Treshit, e ke nuk është... Po, falje, më falni, tha... Nuk është figurë që, pra ne po them, nuk ka të bëjmë me atë si figurë, se zduat ka për fare të ajo. E ka bërë shqiptari në një lojë mënyrë një shtet, një figurë, një qënje që ti nuk talësh do të më, nuk e nëm vlefson do të më. Dhe edhe për këtë, jam bledha ta njerës, pasaj nuk po flasë për, se shumë nga ta mund të kënë 10 vjetë që s'ka nërë farën Shqipëri, ja, s'mund të temë që o, palë si për ndërtojt, s'po merën farë, po them vetëm për faktin që i ka dhëmë pak dignitet, e sidomos për këtë që përmëndë ti në Greqi, që Greqia ka qenë një nga ato vende që zakonisht është quajtur që nuk i ka qasë shqiptarët mirë, pra këta njerës që janë shtypur në një lojë mënyre, po i rikthe, do me thënë i dha atë loj shpresën, ose... Këtë ndryshu emrin, po, sidomos... Po, egzaksisht që ti nuk mundesh që si të mos t'i shkosh tani, pasaj këto të tjera që jo i paguj ti normal... Sidomos, në theme, me Greqin, thell në nëndërgjegjën e tyre, ata kanë këtë që po mba në burë Belerin, do me thënë Greqia po këthehet për mbysh, edhe kjo thot Beleri dorin burr, kalojm te pika 2 e programit ose Beleri. Po kjo është pra digniteti i një vendi, kjo është të shto. Beleri do bëhet poet, në fund do dalë do shkruaj poezi. Tani, italianët janë shkuar për çfarë janë shkuar, janë shkuar tash mbrapa. Shkuan edhe tash. Për shumë gjëra. Nga arti, ke operat, ke tjetër, etj. Grekët thuhet që 280 milion vjet për para, pas kanë pas sa gjë. 2500, mos është 2500. 2500, falë se të shtovat sa zero, që a bomur për sa zero. Një mund të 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 nuk e njësë. Si 280 milion, si 2500, njësë është, e po. Në atë ko, ja së po futë më nëse, në bëhen gjithë, nëse, nuk të thëmë. Po mërë me këtë jetë, bravo. A, thuj e burë. Ti tha atë gjyshet e sta brisuri tërë, i dhe komandove gjyshet për 300 euro. Ti të fillo dhe zanatin ndryshe, po hëmë. 600. 600, okej. Me 300 është përvorio e periodet. Pra, italianët nuk të kanë detyru. Më duket, se gjitha ta që të shashin në Facebook, do t'ju kenë firmosë gjyshët për 600. Edhe në kanë shajte? Po, për ato jë, maskara, si i ku këtoj njërë tja. Kam frik, sa ta e kanë detyru gjyshët të bëjnë atë punë që të marrin 600. Për nese, vazhdo. Në vika zërë. Nese. Pra, italianët, racista ke zote. Se janë, edhe Hitleri ka vonë të funit në atë... Ka një racizëm të vonë dhe është më i keqi, ajo pjesë janë racizë. Se marim Hitlerin, e marim sepse gjoja bërë një klasifikim. Sepse, me thënë të drejtën Amarildo, unë kam qënë në Bari, kur emigrantët e lahtarisur iknin nga Greqia dhe ju duke Italia lule. Nuk kanë krahasim mira me tjetërën, në përsa e përket qëndrimin ndaj shqiptarëve. Ajo që ka bërë qeveria greke, jo greket, se greket, po kam pëtë shumë shqiptarë dhe kam thonë një gjo. Në kanë pritë mija, do më thënë këta, të kuptohme sepse... Oke, ditë në parë, se ditë në dytë, e ke thonë përë, do futër në punë. Ditë në parë, për nëjse. Ajo që duhet të theksoj, është kjo, që këte që ka bo Greqia, nuk e ka bo asë një vënd në gjithë globin sot, në këtë sheku. Këte e kanë bo vetëm Amerikantës, kërë kanë marë sklevrit, e kishtë aji tukan luka, ja bote gjimë me në hetë se futën punë, që të thriste gjimë, një gjimë, dyja, ku djumë. E, vërtat është. Si a vete emrin sklevrëve. Këte në kanë bodhe ne, do të themë Jorgë, bërkëm bashkimë allë, Jorgë të shkëmë mija. E këmë Amarildo. Stefan. Po baut Ilias, qa me në për Ilias, po s'du më allë Ilias ikë pa punë. Ilia, pra tjetë. Ske dokumente, një su të ka... U boft Ilia, pra, që të themë. Dhe, mirë ditor, Ilia, grek, baramcurras, kushurit e mi, nga mali, me borë, grek, spiro, është marë, am këto është. E vërtetë, Se ne kemi pas dhe emra dhunë që më burë. Po,
Sokol, Spiro. Gjë gjotë... Nuk për gjithë, nuk për gjithë. Pra, Rama, natyrisht, e kam thonë shumë për para që ka pas një garë me vetën, dhe ta shiesh në këto, sepse bëri kompromisat që janë shumë të vështira për Ramën, që do i brejnë në ndërgjegjen e Ramës. I bëri aty latë. Po, i bëri shumë, shumë latë. I bëri më latë se aty ku nuk i bote do të njeri. Aty i bëri. Do më thonë aty ku është... Janë ata që kena thonë në Ravën e Kaljume, që erën tjetër, që deri djetë vindet të zbrazë të tragedi kakat në... Bra, ta që mund të zbrazë është janë edhe pra harrojët si lajmë. Këte, aty i bëri, pra aty është Rama, pra ndaj thash që e kapëm nga Lapaj ke Rama, nga ky tjetër si kishtë ky ke Rama, është tjetër, e ka po pazajnë tjetër ke Soros, nuk është... Këtë më thuj, pra, edhe një, shpjegoj pra, mos e nisë me idealizm që Rama i buku Rama, e ka bërë marveshjen diku tjetër, vla. Po, një gjë edhe jes, janë dy gjona që kemi thonë për shumë për nazizmin. Se këta e bëjnë me Andit Dobrushin që është në Tirana, aji e ka bëjnë me të zotin e punës që është në Washington. A, shtë të. Të shti. E kapa. E kapa si të temë. E ka thonë, nuk thamë, e ke qa. Jo, e kapa. Pra, këto janë shkollës Sorosit. Ndërsa aji është i Sorosit. Këj është i Sorosit. Bukur. Këte e shpjegove bukur, të shti. Të shti është kjo e i person që mund të thotë Sorosit, një gjo. Ma shifë që ka të Greqin. O, se qovë dhe Italin. Mos kujto se bo dhe ke Italin. Kushme, Italia Risus. Gjo, jo, po thëmë, pra. Po Risus. Pra, është një person. Ja vaj shëmbullin ata me kraksin, se ti se njef historin. Atere, kur ishte qështja Sirgonelës, që këta dëshme me kap një terrorist arab, që kishte hedhë në det një turist amerikan, jude-amerikan e i, Klinkhofer, edhe a bua bazi. Edhe e hovën këta dhe ikën e ndoqën shku në Jugoslavi, nga Jugoslavi e i pranoj Kadafi, janë gjithë emra që kanë marë fund këta, që se staharojnë ata. Edhe shkojnë në qohen Amerikanët, dojshin mu që nga Sirgonela është bazë Amerikanë në Sicili, që të kapnin këta terroristët, Kraksi rrethon me karabinjer, Regani tërbohet e merë në telefon, sekretare e thot, Kraksi është në gjumë, merë nesën në gjesë, po të deshe, e thot. Ta ka disë në gjumë, e thot. Oke, e thot. Karrocë. E merë nesën në gjesë, e thot, patëm një problem, e thot, po se mos mbeti qefi, se isha një qatë, më burë, e thot, si mbetet hatri, po neve, që, Kraksi lu migu, vdijt në shkret tira të Tunizi, se u bë manipulite, fillu një krefi që të gjitha i, mori një këshu prokuror nga Martaneshi, Di Pietro, ishte i u fut me spat gjithë politikës italiane, se nuk ishte puna për zila Kraksi, po ti tjetri pëse s'folja. Më kupton, po jo po unë si shatë ty, a nuk ishte aty, po pëse si shatë ty? Pëse si shatë ty? Kjo është problemi. Kërë thrasim ne, vetëm i gjotë të mundësishë, ti është 19, po të kemë 10. Po, edhe i krefit gjithë. Dhe kjo është ajo që unë kam dashur të shpjegoj edhe një artiku, dhe ti kërë shumë drejt, po ti e thua edhe më bukur. O, shumë falim dhe. Sepse e thua në mënyrë popullore, më thua. E thua, po, pra po, e thua, po e si arota mama, jo, e gjithë e gjithë, ju jeni shkollë Sorosit, a i është lidhë me Soros, më thua. Se dësha me bo një artikull, me thonë, kush është spion i Amerikanëve në Tiranë? Shë Tiranë, më bëla, e ka pru me Sorosin, a i e ka pru këtu, edhe i ka thonë, Mitsotakis, i tashi i ka thonë. Doli a i departament i shtetit, dhe kush është këj Beleri, dhe thashmë, po është punë e drejtësisit, dhe qa, imagino kjo para 10 vjetëve, nuk bote vaki, do të tunë të departament i shtetit. Po është tunë departament i për gjona më idiotë, se ka që morë burë. A nuk të lëroj, më falë, nuk të lëroj Beleri, këto kokrat e Beleri, nuk të lëroj Pikish Amerika të lëroj? Kuru kapën atere që u arrestun? Po. Është ambasada amerikanë që ka marrë telefon dhe ka ndalë për java të. Që u arrestun atere? Këtë Berisha se ku u arrestun. Këtë që ishin një agentur prej 4-5 vetës, këtë në qërë, që u lorun. Erdi Talbot, që ti liron dhe nuk pranoj Berisha dhe Berisha është kërë pusë. Tashti, prash, thash, këto që unë atë e ri, këta mirë bëjnë të majnë e lekë, që si shpërbëjnë me këto ojë e fatë, qaj e pësorë ose janë e knitë, majnë e lekë edhe mirë bëjnë, po që të diskutojnë nga ne është turpë. Dhe, po shqiptarët po shpjegoj, ti qka, është një moment ku dhe vetë Amerika përkërko njërës të një formatin ndryshe, nuk thotë ne dojë të shlojmë, ne dojë bëjmë, brënda mundësive ti do kryosh, qëfa do kryosh. Ate loj, templeti që ka vonë Edi Rama në Shqipëri, nuk mund të atë e kaloj do të birë none në këtë tokë. Pse?
Sepse nuk po thiet, nuk po shoh një tjetër, thuj. Po jo nuk mund ta. Po ta shpjegojmë, nuk mundet, edhe e them se pse nuk mundet, dhe un pranoj gabimet e mia, un kërkoj falje. Po mos më qellu me kërku falje, ky është halli. Se un kërkoj falje ku dal gabim. Fanatikët kërkojnë kur falje, thonë që jo, un kërkoj, sinqerisht kërkoj. Po bëj gabim, un kërkoj. Po më qellu shpesh me kërku. Ajo që po shpjegoj është kjo. Po ta shikosh Shqipërinë tani, po të takosh një turist, po të takosh turistët në rrugë sot, të shikojnë me admirim, të përshëndesin me admirim. Këtë e ka patë çdo shqiptar. Për para, ne shikoshim turistët, dhe më thënë, oh, hajde, hajde, fleke krevati im, se flejën toke, këshu, këshu. E mamen, halë tonë, si kanë qenë... Mjë pritja në si, pse e trajtonë në përbuzje? Po, gjëmë, ka qenë një farë vetë flimi. Kuse tani, turistët e kanë përnderë kur takojnë, të më thënë, t'japin respekt, jo se është nejgjo, është një respekt shumë reciprok dhe shumë njerëzor. Pra, dhe këte nuk arritit do të bëjas Partia Socialiste, kam shpjeguar, nuk e ka bo do të Partia Socialiste, e ka bo vetëm e dirama, me formë, a ka sakrifiku shumë për këtë, po është sakrifiku shumë. Dhe udhtimet e Edi Ramës tani, mu, do më thënë se çfarë na ka bëu berishizmi, do më thënë është një tmerr i vërtet. Udhtimet e Edi Ramës tani, nëpër që nga Greqia, në Itali, ku do shkoj, kanë të bëjnë me një hap tjetër që duhet të marrë Shqipëria. Pra, jo vetëm shqiptar, hajde ktheuni, mos u turturoni ani, ose hajde investoni në vendin tuaj, sepse është vendi ndoshta më hot për momentin, në Balkan. Je i mbrojtur, ke tre baza amerikane, naftë nuk kemi, nuk na sulmoi njeri, gjithat mirat i keni, turist kemi. Po shpjegim... Po ti që kur ke punë oficer, po që ke i naftë, se të kanë sharru topat e tanket. Po më falë më vla, unë s'kom i notë, unë po të them se që ka bërë Rama, ti të shi do të mos të flasë më... Po majko, më se përmendi, e fatë mirë me diun, që i shkanë sharrugë. Po ju po ishte keqe, ato ishin ajo pjesa tjetër, ishin pjesa që zbote. Da ishin varja aty në më bura të... Unë po themë se si luet loja, i tha, këte. Pra nuk në sulmoj njeri quna. As turizmi nuk në e domtoj njeri. Ti e beson që vjetë unë furë pjekësën, furë në bukës e plajë i vjetër, në plajë i në vjetër për pra 4 vjetëve, të vite ajo... U fuqen pel këtë vide ujë dherë të gjami makinës, ishin italianë. Po, mërë, po. Po hapet për... Sepse, do me thënë, duhet thonë vërtet, ajo për qëfar, dhe nuk është thonë asë emision se për qëfar përbohet kjo ultim. Kjo ultim përbohet për një shkallë të re në Shqipëri. Nuk e ka më halën ke shqiptarët i me morë votat e shqiptarë. Kujtja mori votat? Lapajnë të ketë për bara, Berishën, a gjithë ta bashka. O ta me dalë unë e ti me hapi parti, më shumë se këta vota majmë, se të pak në dojë flasim troç njerëzë, se dijem këto. Po, të shi Edi Rama është në tjetër... Po, më nga cmo ideja, për gjithësësi. Po, edhe më nga cmo ka iherë, po, jëm i lodhë, jëm i vjetër shumë. Nëjse. Po, zhëtarje me Ramën. Po, më, jo, nëjse. Pra, Rama pëllu një lojë, që shumë pak po e luj në Europë. Mund të luj përshëm një Orban në formën e ti, në atë formë, mund të luj një tjetër, jo tipi Macronë, se Macronë të janë... Pra, dhe Macronë shumë më poshë se Rama. Asë në Francë, Macronë nuk e fitot do të, po të shkoj Rama atje. Macronë në Francë, po të shkoj Rama, nuk e fitot do të. Deli treti. Dhe deli vend bosh. Ky është për momentin, do të apranëm, zdo të apranëm. Unë nuk ju në këshu në... Kam vrejtet e mija, po nuk kam kohë... Po ta shpikoj dhe jërë, vrejtje për namën kësa dushë. Qfar po them, ka bo një sakrific të jarë zakonshme, ka hudh një, si që e lek në ajer, në mënyrë të zakonshme që vetëm një psikopatia i do e bote. Pra po shpikoj, jo në dhonë të gjitha këto loj gjonash, dhe është momenti që, okej, këto nuk i mbaja do të, po të japun. Atere, më ndimot bëjmë te, bëjmë turizm, të ndymojmë krenarin kombëtare, të bim investime, të bim investime nga më të mirë. Në mbështetje kësaj të thënë, një ndër, se po të shofësh, të gjithë ato, unë kam përnu në Ministrinë e Jashtë, sektori ekonomik, dhe në kone saliut ne paguanim lek,
që ajo faqa me pagesë këtyre gazetave, çdo gazetë e madhe ka një faqe që është me pagesë dhe e shkruan me pagesë, kjo, të bënim publicitet për vendin, sot po të shkruajmë pa lekë, të gjitha gazetat. Por, më ka bërë përshtypje që gjermanët po investojnë fuqishëm në publicitetin për turizmin shqiptar. Nuk e kam kuptu pse, ndoshta, mos harojmë që gjermanët janë ata që kanë bërë turizmin turk dhe grek, e? Ata e kanë bërë, nuk e kanë bërë. Ato kanë bërë grek, bravo, ato kanë bërë grek dhe turk. Madje, madje, nga një herë, them, të lexoj historinë, Amarin, do themi që Greqia është vendi më i bukur si fakt i inxhinierisë se si ndërtohet një shtet. Domethënë, merr ca njerëz kam kum që flasin greqisht, bullgar, maqedonas, shqiptar, bashkoj, unifikoj, bëj me një gjuhë, me dhunë, jep ju mbretin, i ka thënë mbretin, jep ju ushtrinë, se kanë qenë 10.000 ushtarë të parë, kanë qenë gjerman, bavarez, që kanë qenë aty, që kanë kriju ushtrinë, pa i kompë. Edhe i bëri komp. Pastaj bëjnë këto gjëra. Me çfarë do mbohen se këta s'ia thon fare për nga shkenca, turizëm. Se gjermanët janë të kalkuluar. Kur kam shkuar në Greqi, fal tani, në fakt të preva se edhe vazhdoi aty ku e ke. Kur kam shkuar në Greqi, ku të leti më vazhdu. Mu do ti po e morë topin, o do bësh 3 gola o nuk të rrihet. Vazhdo, po fal. Kur kam shkuar turizëm në Greqi, kam shkuar për 14 ditë. Kam ne 10. Mos duk Shqipëria e para 19-s. Për mua më duk Shqipëria. Dhe kur shkosha brenda familjave, ishte Shqipëria para 90-s. Fatkesia ime ishte që kisha qenë 7 vjet në Angli. Fatkesia ime tjetër ishte që edhe kur isha në Shqipëri, isha lerrit në Tiranë. Kisha lëvizit çik me shumë gjona, me biznese me gjona. Dhe shkova në Greqi, mas i bi 5 vjet plus 7, 12, 12 pas 90-s i bi çaj. 2002-shin. 2002-shin kush i bi? Në rregull, 2002-shin un pash vetëm me portretin Verocës Mungot aty. Okay. Sepse divanët ato ishin të kthemi mirë, ma se kush merret me ty, jesh jari gjofka të kur fillo sa. Dëgjoj, Rama, si e klasifikon? Mendon, je një ditë mendim me Amarildon që është, do më thëmë, lojtari më i mirë në fush, për momentin. Po, absolutisht, nuk ka asë, jo konkurent, po s'ka asë person afër, për lësë me vetën. A i për lësë tenis me vetën. Shiko, e di qa, nga që, nga që këto partit e reja po tentojnë të bëjnë për shumë në imiting jashtë, ose këshu, ky të regon kam frikë se e bën edhe për kunjë, ju bën një imiting me në qimë dhe kunjë e me këtëma i ka halëm, unë së për shpegova halën. Po e mendoja, vërtet ka që vështirë është thjesht ta kopjosh si model, do me thënë thjesht shkoj njerëzve, jepi një plan, qëfar do bërsh, si doja bërsh, qa plan ekonomike, social, ke urban, urbanistike, jo, urbane. Jo, nuk kanë asim plan, ke, dhe, jo, jo, po së mund tjeta që vështirë. Dhe më ti do të bësh politikan, ka që vështirë është ta ndjekësh, ka që. Ka që vështirë është të flasësh me gjuhën e kohës sot, jo, ka që vështirë është... Jo, jo. E, shiko, se më e vërtet është kjo që thotë. Dhe, më intereson më fal, vetëm një gjë të vogël. Merali, është brez tjetër, Amari. Jo, një gjë të vogël duhet të shtoj. Dinosauri si puna jote, është një njerëz që mendon dhe mua më pëlqen mënyra se si thotë. Ore, nëse do të futesh në fush, bëj një plan që ta mundësh këtë tjetrin. Domethënë, ky thotë unë do zhvilloj turizmin. Ti thuaj, unë do zhvilloj turizmin dhe industrinë e pasurimit të mineraleve. Ky thotë unë do bëj infrastrukturën. Ti thuaj, unë do bëj infrastrukturën me 4 mbikalime kur dalësh nga Tirana. Apo jo? Exact. Jo, e di si... problemi im tjetër është kjo që... kam frikë se duke parë gjithë këta lojtarë të ri politikë që po dalin dhe asë njëri së po deli hajërit, kam frikë që kjo po i hapë më shumë teren lullit. Që... Se a i filloj me planet e veta, me gjuhën politike, por i qëtë si, po vazhdo në ato programin, agendën e vetë, totalisht i pa përfshirë në qa bënë ratë. Dhe më thënë, po ndjek, a i si kur është, ka një loj tanuveshë, një loj kanalizim, që unë do mere me programin tim të nëzirë figurën time. Kam frikë se 10 vjet dështime në politikë dhe edhe unë me këtë edhe unë të pari kuperueshme. Dgjoj, edhe unë me këtë mendim. Po janë kaq vetë dëmtues këta që thua. Eksakt, kjo është problemi, domethënë imagjino unë që ta thash unë flas dhe si një studente politike që jam pak më e fushës. Eksakt. Dhe ja. Po i fshi. Po i fshi sepse këta tjerë po më trëmbin.
është vetë dëmtimi i jashtëzakonshëm. Dhe kur kam folur për bashën atëherë, thash, nuk fola për bashën si bashkë, thash, këto këshilltarë janë të frikshëm. Jam dakord me ty, duket por frikshëm. Problemi është ka të bëjë me vetë dëmtimin e tani, kur del aty dhe thonë unë do bëj revolucion. Ti thosh 2024 unë do bëj revolucion. Kur Ukrainës janë dhënë anë që gjuhë i Rusisë le të shkatrohesh ti vetëm prishin ai fush nafte, punë e madhe se u zhduket ti, duhet të jesh, jam kuptuar. Jo, nuk ishte kjo me Ukrainën kaq kështu, jo sepse unë me sa lexova në fakt kishte thënë që i kishte dhënë leja Amerika që ti mund të kundër sulmosh me bravo me armën tona, por ishte brenda një territori caktuar që më duket se ka fare. Nëse kufizimi vetëm ishte mos godit civil pa hecë gjeje kur lëshon raketën të iku çik shtremët. Pra, në këtë moment që ti i thu, në këtë moment që ti i thu Ukrainës një gjë. Tu duhet si ke qenë komandant artilerisë, do thu iku çik shtremët. Po në këtë moment që ti i thu Ukrainës, nigjoni me një psikopat që i kam vonë krye, një gjoni, gjuni këne i ven, dhe i të hudhi bombën atomike ke ju, dhe ne masanej të shohëm që atë bëjmë ne i gjohë. Se këte po i thu. Pra, si mund dalë që të thush një gjohë? Më fëtë brënda kufitë. Më fëtë pra për përpërnit, këtu futën direkt kufitë është një. Ta shi që po themë është kjo? Më fëtë brënda. Ta shi që po themë është kjo? Mos dilë të thush shqiptave që unë do bëj revolucion, o shoku. Sepse ne po e shohëm revolucionit, po bje bomba mund mes të kampit të fëmijëve të grave, cito të gjithë bota, ti do me bo revolucion. Po jo më shok, qa filloj unë të një gjoj ty, është kjo, menojmë që kokainën do të legalizojmë. Themë, wow, prit një gjoj jesë, ku që di qa i ka dalë në edhik në kaptin, ose në i gjoj, si do e shesi, si do e prodhoj, qa do boj, ose, ku e di unë, Hashashin. Ma hashashin e kanë bërë tjera, do më njej katri prap du një gjoj për e teje. Pra, kur them këto loj fjales, pak të më prata që do fluturojnë në këto, e kam fjallën, kur jep planet të tira që thu, po, kjo do bëhet vend që pastro paratë, letë vinë nga gjithë bota, letë pastrojnë paratë tu. Do të bëjë si Qipra. Po, ose do bëjë vend si Dubai, që thot, letë vinë kriminellët tu, tu do rinë sus, më po. Bravo, po nuk i ekstradoj. Leti bin lejë këtu, pa problem, janë të mërej të këshu. Ate fillojt një gjojën të, se po fletë logikëshëm, edhe, po, vigan lejë këtë gjona. Ti më thumë revolucion të shi, sepse po usë gjodhi populli, neve, ne përfajsojmë populli, dhe aji kryetari, i deputetve nuk i komandon më deputetës, deputetët i komando popullë. Leximi klasës 4 1956, ja thu shqiptarve ku janë iPad-at, iPhone, bu. Jo më shok se je shumë mrabë. Dje për një gjurë një debat në televizionin italian edhe tha janë vra 500 fëmijë në Ukrajinë, tha. Prit, i shpëtoj goja ati, janë vra 30.000 Palestinë, pëse Palestina është punë tjetër, është punë tjetër, mështë diskutojmë Palestinë, se s'kemi kodë, e diskutojmë e tjetër, tha. Emisionin tjetër, u kapë me këta 500. Dhe ta shti, kalo kanalin, nga ty edhe shefte, një gjose, në qofë se popullis gjithë deputetin, ne bëjmë listat e hapura, atere të rritan nuk ikin. Really? Pa duhet një. Më ke kënoqë. E ke kënoqë edhe publikun. Jo. Ke qenë shumë të fonë. Jo. Ke qenë i papam. Ke folë kundra tabuve. Jo, kundra. Nuk është për të folë kundra tabuve. Është që t'i shofim gjitha format e jetës më burë. Se lam nëmë, një jetë kemi. Duhet t'i hapim që këto flatrat e gjonë. Do t'a marrë t'a thyët celularin për nej, se më... Në mu e ke. Në tjede, me ty e kam. Se rrë dhe kishtë me ty në duke. Me ty e kam. Vedëm unë do merë me këto, do merë që i këtë ti me këto. Po të në tova, po më bëri, imagino dhe me të nuk po baja mikrofonin, se bëri shaka për gjyshen ti me të vdekur. Tani, sa keqë më vindë e mund që po qeshja, si mund të merë, nuk merë më do. Po mjë, se është në ne këtit, ja. Me gjithë të ti i ke marë dhe mbi emri, të drejt ka. Ja të kërkoj fali, që të thudë nësë që mësë kërkoj fali. Po kërko falje se do shkosh në shpije, po do shkosh në shpije, ma të kërko falje ti. Nejse, e mbyllim. Natën. Natën. Natën, falem derit.